Jeni në Radio Travel në Premium Channel dhe në Boeing 104.6 Jeni me mm -hmm. Matian, Inën, Marcelin, kullën tonë të vrojtimi Dhe kemi kneqësin që të kemi dhe ekspertët Në bord jemi me Fation Isai, cili është një agent u dhe vjen nga Alexandra Travel, gjithashtu vas member Fation, mjë mjë dhe mirë se erdhe Ne sot jemi nisur si bord të gjithë bashk për të shkuar në Irland Në një destinacion që edhepse jo më i famshmi ndër shqiptarët Ne nga ka befasuar me që po flisnim deri tani uh, kënaqësi që jam këtu një ratë të parë, me mjesë gjithë. Kënaqësia është jona, që të flas me fjalë për një destinacion si ç'është Irlanda. Mm -hmm. Është një vend që jo shumë kërkohet nga shqiptarët për shkak të disa uh, një nga uh, Faktor. faktorët, faktorët gjërat me mm -hmm. fjalë që e pengon domethënë shqiptarët të shkojnë aty, është edhe viza domethënë që aplikojnë me mm -hmm. ne domethënë bashkë me pjesën e vasturit. Uh, duhet një vizë e Mbretërisë së Bashkuar, mos gabohem, për të vizituar Irlandën. Po, po. Është okay. pak më lehtë si procedurë, po edhe pak letë të si vizu, më lehtë për ta marrë si vizë, më thënë, ndërkohë që. Ah, po. Duke qenë se është thëputur për të vizituar. Cila pjesë është, është është në Evropë Irlanda? Më duket se unë e di se është në Evropë dhe është një, për këtë është më e lehtë. Në më thënë evropianët mund të shkojnë, por ne që nuk kemi atë hyrje në Evropë, po, sigurri, kemi një procedur tjetër, por që është më e lehtë se të po shkosh në Angli, më duket. Po, kam procedura më të lehta për të shkuar atje se sa në Angli, të më thënë duhet për këtë pjesën që të shkosh në Evropë. Në momentin që ti aplikon për një vizë landeze, ke pak më të lehtë për ta marrë. Mm -hmm. Nëse ne paraqitemi në Alexander mm -hmm. Travel, ju jepni asistencën tuaj dhe konsulencën tuaj për çfarë duhet përgatitur për të marrë vizën apo jo. Po, patjetër, patjetër. Po vetë jo vetëm për vizën, por çfarë mund të vizitosh aty, çfarë mund të konsumosh, çfarë të, të bësh në filloi të disa ditë në në Irland. Okej, okay, mm -hmm. perfekte. Ju thotë atë pjesën që nuk është ndër vendet më të njohura nga shqiptarët, por besoj që interesi këto fundit është rritur më së shumti. Po, po, është rritur pasi e, shqiptarët kemi duke ofruar destinacione të reja që jo nuk më të njëjtën. Disa qytete, disa vende janë konsumuar gjithë tashmë nga shqiptarët. Kështu që pritet me interes shumë domethënë këto sa apo hapet një destinacion i ri, ata kërkojnë vazhdimisht, kërkohet kërkojnë, jo, jo pak, jo pak vërtet. Fantastike, dhe Irlanda është një vënd që me sa, me sa po flisnim në, në esot, i ofron të gjitha, duke filluar që nga natyra, nga kultura, nga historia, pa. Ma dhja edhe për fansat e sportit mm. është një destinacion që duhet vizituar. Po, ka, ka sportin e saj që është rugby, një nga mm -hmm. Më të më popullorët edhe është tradicional e, irlandez. Në kampion? E, uh, po, janë kampion. Aty ka një numër të mjathë shumë kështjelash, ka një bregdes fantastik që është, është mahnit sepse është edhe i but në fjali shesht, pas ta okay. i fillon edhe ngrite me shkëmbin. Ah, Jam ah, buzdetit shumë, shumë të shumë të lartë. Mm. Është, manta, është vërtet e bukur kjo. Ka një natyrë shumë të bukur, shumë të egër, mm -hmm. po dhe pajsore në të njëtën një kohë mm po Irlanda tani me gjithë këto gjërat që ka. Besoj që për çfarë lloj gjë interesi turizmi që kemi do i gjem të gjitha në Irland, po tani ta themi, a është shtrenjt si paketë ose si mënyrë për të shkuar ose si vend për të eksploruar apo është për këdo mund gjej mundsi? Në Irland është për të gjithë. një nga gjërat që favorizon domethënë për të thësi është sepse në momentin që është një paketë në grup, po themi, është një çmim i caktuar sepse do është çmimi tip për, oh. për gjithë në disa persona dhe pas të dhe një qmimi caktuar. Ndërkohë që kur në mënyrë që vindit të vizitojt individualisht, ne i përshtasim paketat në bastë të budgetit që ka oh. se cili. Po, okay. ka se cili, në që okay. pas taj a ka një budget mesatar, satar, no, disa data me fjallë të caktuar që janë më të lira të udhutuar atje, bidet e avionit, pas taj zjedim një hotel mesatar i cili zjedim në bakë të preferencat të gjithë kujtë. Mm, -hmm. mm -hmm. Dhe gjdo turist pas taj, mund të ketë të përbaluar si destinacion dhe të vizitoj Irlandën ose qoftë edhe ta shtoj në listën e vendeve që duhet të shohi. Pikërisht. Çfarë na rekomandon që të vizitojmë në Irlandë? Ë, uh, unë do të, të rekomandoj patjetër kështjellat. Okej. Okay. Mm -hmm. Ka një numër të madh, shumë të madh kështjellash aty, të, të madhësive të ndryshme në varsi uh, edhe të familjeve që i kanë zotruar këto, të lordëve të mm -hmm. cilët i kanë i kanë pasur në në zotrim. Gjithashtu atje këto kështjella më fjalë janë pjesë shumë filmave të cilat janë po, historik, janë thë, aty? Po, ë uh, një nga më të famshëm edhe më të fundit është Game of Thrones. Yes. Një numër i madh i kështjellave të cilat jam në prezantohen te ky te film janë në Irland. Fantastike. Wow. Gjithashtu do të them këto skenat me dragojnë do të them këto bretëta wow. të egra, do të them varkat, gjithashtu do të them janë xhiruar aty. Mm -hmm. Yeah, gjitha... Matia do i bëjmë dhe fotot aty. Është vendi i filmave, i futbollit, i sportit. Por un um për shembull që e kam për herë të parë, ju si kompani si agjenci po. si agent udhëtimesh, si do ma bënit udhëtimin më perfekt? Çfarë do më um sugjeroni që të nisja dhe mos pa parë? Uh, në Irland ka disa edhe muze me fjalë të cilët, uh, muzeu i uh, muzeu kombëtar okay. i Dublinit. Ai ndahet me fjalë i ndajnë në në tre në tre departamente historik, ë uh, kulturore dhe ë uh, uh, Edhe historik. të detajeve të tyra, pa, të, tyra, pra, të, të tjera, domethënë Ti thua pra, që vizita duhet të fillojë nga Dublini, nga kryeqyteti. Po, nga kryeqyteti. Okej, do ndalojmë në Dublin dhe do fillojmë me muzet. Po. Pasi kemi parë kështjellat gjithmonë dhe të kemi bërë foto të kështjella të Game of Thrones. Tek apo normalisht. Gjithmonë. Normalisht. Pastaj kjo është në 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 interesat e gjithë secilit, nuk është se uh -huh. mund të them që duhet të caktosh disa gjë. Dikush ka interes kulturën, disa ka ësh uh, whisky. No. Një nga turet me fjalë të cilët më preferohet më të më tepër, ata klientë që ne kemi patur në fakt edhe ju pak, është vizeta në pël distilleritë të të whiskyt që ka në Irland. Po se Irlanda oh, ka minor. ka një nga uh, që janë me fjalë brez pas brezi dhe receta e këtij whisky me fjalë është ka okay. kaluar në më mënyrë shumë shumë të fshetë po themi, në mm. fjalë në, në brezat e ndryshëm. Edhe ti mund të futesh brenda këtij turit edhe të shohësh se si ata po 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 i bëjnë pijet, po mund të provosh. është një tur, domethënë, të cilët me fjalë uh, mund të, të shoqërohet nga gujtat shqiptare, mm të -hmm. cilët kanë qenë aty, gjithashtu edhe nga gujtat vendase, ku uh, shkohet dhe në vizitojnë disa distilleri të ndryshme ku ti ke mundsinë, ata të japin mundsinë që të provosh whiskyn e secili me fjalë recetë që ata prodhojnë. Në zonat të ndryshme të Tailandës. Po. A është i njëjtë interes edhe për fabrikat e birrës? Po, edhe për oh, fabrikat e birrës gjithashtu edhe birra është nga nga gjërat që ata prodhojnë më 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 shumë qef. Ta më më shumë qef. Edhe konsumojnë më shumë qef. Edhe konsumojnë më shumë qef. Janë të famshëm edhe për pubet e tyre, kështu që un jam i sigurt që nuk do mungoj pija e mirë kudo që të shkosh në të gjithë Irlandën. Patjetër, nuk ka kuptim më fe shkosh në Irlandë mos bitosh pubet e saj konsumi i birrës vënda se të mfir pastaj pas gotës së tretë ata janë shumë friendly me një aty. Edhe pse është një vend i ftohtë me fjalë si natyrë si popull, ata janë shumë friendly, janë shumë oh. miqësor me njerëzit mm -hmm. e vet. Sidomos me turistët me, me fjalë, edhe kjo është vërtet për tu për tu vlerësuar. Është mm -hmm. absolutisht për tu vlerësuar, po e kanë nga fakti që nuk janë lodhur akoma me turistët. <laughs> po edhe kjo është Apo janë thjesht si natyra ata që ju pëlqen festa dhe ju pëlqen të jenë pozitiv. Po edhe natyra janë, po nuk mund të përgjithsosh Mm -hmm. të gjithë dhe fjallë, so. që është e vërteta. Por në vazhdim njështë ata janë, uh, janë shumë misor, pritën që ti presin, mirë presin të gjithë të cilë vizitojnë, në më thënë, do shta jo ka që misor në shpita tyre, por gjithë në pabe janë shumë ja, janë shumë misor. shumë misor. Këtë zbuluam që për tesi një vëndi fëtot, por fakti që kanë për alkoholin, për sa i bën punën ose për së saj, i kanë më të famshme në të gjithë botën, domethënë, të jep të ndjesin që prej tyre janë kaq dashamirës dhe dasha miqësor dhe, dhe madje afrojnë çdo lloj komuniteti dhe ne do ndihemi mirë kur shkojmë në Irland, qoftë për herë të par po patjetër, patjetër. Është vend i durr. Është vend i durr. Është një destinacion që nuk duhet të dhe duhet të vizituar për pa patjetër. I jam e sigurt që duhet të shtohet në listën e destinacioneve nga të gjithë të gjithë pushuesit që kanë ëndër të shohin një destinacion që i përmbledh të gjitha bashkë. Gjithsesi ne do shkëputemi për muzik, po vazhdojmë udhëtimin drejt Irlandës dhe do të kthehemi shumë shpejt. Ju vazhdoni të jeni në Radio Travel dhe Premium Channel me Ina Matien Marcelin Kullanton të vërtetimit dhe ekspertët tan Fatjoni Sain, i cili e lan bisedën në një moment mjaft të bukur dhe tashmë jemi të, të kurioz të dim për turet individuale në Irlandë. Ë, uh, një nga turet në Irlandë uh, mund të nisësh edhe me turet organizuara. Mm -hmm. Direkt me gujtat vendas se cilon janë janë jan shumë asistentëve dhe profesionistë në punën e tyre. Gjithashtu për klientët individual ose për personat që duan të vizitojnë pa pa organizimi që nuk duan të udhtojnë vetëm të pavarur, oh. Në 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 Irland ofrohet më fjalë turi taksi tur. Okay. Do të thotë është një është turi taksisi i cili vjen vërtet në për Dublin. Okej. Okay. Po marr Dublini domethënë si pikat kryesore të kryqëtetit, sepse në çdo destinacion mund ta kërkosh të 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 çojnë. Uh, gjithashtu me fjalë taksi tur, do të urt, thënë cili uh, është ka ndalesa nisesh nga një destinacion të tur kryesisht në hotelit ku akomodohet të klienti. Mm -hmm. dhe pastaj ka ndalesa në destinat uh, në në qendrat kryesore dhe pikat kryesore të Dublinit. Jan turë ditore në bazë të kostes që ti shpenzon në për këto uh, pika, ëh, mm -hmm. llogaritën fal për çfarë do bësh ti dha tjetër. Gjithashtu është edhe për persona të cilët janë uh, nuk e kanë problem të udhtojnë në grup, janë mm -hmm. edhe ëh uh, tours. Asa mirë. Po, mbas turës janë ato që janë janë kuçate më lirë për shkak sepse taksia është pak më shtrenjtë po. nga ato. Po. Dhe janë mbas uh, turës janë me fjalë uh, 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 ato buza dy kaç kati dytë është i zbuluar, domethënë që mund të shikosh natyrën, kati parë është me fjalë për persona si të cilët duan të udhtojnë më më sigurt këtu. Më të sigurt më fjalë sepse edhe Irlanda ka këtë pak modin e lagësh, le të themi, në, pak si, Anglia domethënë, por është më më i tatë të themi. Mhm. Mm Fantastike. Dhe autobusi bën të njëjtën gjë, të ngjot, ndalon nëpër pikat kryesore turistike të qytetit. Po, po ka një dalesë më të shkurtë, ka një dalesë më të shkurtë se taksia sepse taksinë ke të gjithën për veten. Po, okay. Dhe okay, për shtatë, po. më fal, për taksia me ty. Më mm -hmm. fal, sido sipas kosti ti uh, harxhon për këto destinacione. Ndërkohë që basi me fjalë është autobusi, është me fjalë është të fokusuar në dalica të shkurtra. Po normalisht, ne nuk ndjekim autobusin. Gjithmonë një Ciceron që flet me fjalë për çfarë çfarë po shohim, çfarë po shohim, çfarë përfaqëson. Të gjitha. Po përmendëm pak të motin e freskët të lagësh që ndohet në Irlandë, besoj që kjo gjë i ka dhënë një kulinari, një kuzhinë, një gastronomi fant fantastike. Mm, për këtë dyshoj. <laughs> për këtë dyshoj. Jo, e di pse e di. Jo, e di pse thënë se nuk është nuk është moti më i mirë për të rritur uh, perime, për të rritur fruta, uh, për të pasur pasuri të A, ti e ke të mishë? E kam të... Okay. Tani po, tani po merë vesh. Mishrat, mishrat, okej. Ilanda nuk është një vend që uh, prodhon fruta. Për të mos thënë që prodhon nuk prodhon thjesht fare, do të thënë i ka të të gjitha nga importi. Paj, pjesën e frutave. Mhm. Mm pjesën e mishit, pjesën e patateve e ka shumë qejf dhe e ka për, ka përfshirë në të gjitha recetat po, që gatuan, do prandaj, prandaj e din ta ikë në fund. Ja ka përfshirë, <laughs> në të gjitha recetat që të, të e, edhe gatimet tradicionale që ata në fjalë e, e, e kanë. Po sigurisht, edhe duke qenë nisur edhe nga klima e ftohtë, besoj ndikon pa. kjo, por edhe nga fakti që nuk rriten fruta, nuk rriten pa, shumë gjëra të, pa, të pa. tjera dhe patjetër ti do i marrësh nga jashtë ato. Por përveç kësaj jam e sigurt që ka edhe kuzhinë ndërkombëtare nëse do kërkojmë qofte edhe në Dublin apo në qytete të tjera. Në çdo qytet patjetër, okay. ata kanë me fjalë një shullëmshëri kuzhinash uh, të cilët janë përshtatur edhe turistëve të cilët vizitojnë. Ah, perfekte. Perfekte, nuk do kemi probleme as me jo. E Sa dit mendon që do na duan për ta vizituar të gjithë Dublinin. Kjo është në varsësi të cilës të çdo secili ka jpe... në dispozicion. <laughs> <laughs> po gjithsesi, të paktën për të vizituar Dublinin duhen të paktën 3 ditë mirat që të vizitosh dhe të të ngjelësh i kënaqur ato që do të vizitosh, mm -hmm. ta vizitosh tamam, të, të të shijosh tamam ato ku do të ndrosh, muzeun, pikat kryesore në Dublin e të tjerat pa të mm -hmm. diskutim. Dhe cili është momenti më ideal do e, thonim për Irlandën për ta vizituar ap apo çdo stinë është më e mirë çdo stinë është më e mira përveç kohës kur fillon pak ftohet moti ne mm. themi periudha dimrit nuk është aq shumë e kërkuar pasi mm -hmm. ka këtë për shkak të lagështirës së që dalin mm -hmm. vazhdimisht. E ka, po këto e bëjnë veçantë dhe sepse tani jemi afër Krishtlindjeve, vitit të ri dhe ato janë fansa të këtyre festave pa dhe, tjetër, dhe i festojnë më së pa miri. Pa patjetër, patjetër. Një nga ta festat që kanë në fjalë është në mars, në fakt është dita e Shën Patrikut. Mm Po fjalë ato është një nga po patjetër fansh me gjithë në dhe ata e kanë me fjalë kanë caktuar edhe një ditë, i kanë caktuar edhe një mbëlsirë, i kanë caktuar veshje veshje pa veshje Shtë shi e shitje shi shi a... domethënë shi çdo gjë është gjithandej është është shumë e bukur mm. -hmm. dhe kanë e kre... kanë se ju ka sjell si fat ë po po ju ka sjell fat po po puna është si fat thon është ju ka sjell si fat kështu që nëse ne do qellojmë të kemi mundsinë të ikim në mars atje pse jo marrim edhe ne çik nga fati i irlandës vishim me shitje po pra Se Por jam e sigur që edhe kjo periudhë siç po thoshte edhe Matia për i përket krishtlindjeve apo festave të fundvitit, besoj që edhe Irlanda merr një far atmosfere që duhet provuar në përgjithësi ata festat i festojnë, festojnë bukur, i festojnë patjetër, domethënë. Është në periudhë festash me fjalë shfrytëzon ato ditët e pushimit të cilët janë e dhe më janë dispozicion me është një destinacion që nuk duhet të humbur mm -hmm. ja, me të vërtetë. Jam e sigur që është një ndër destinacionet që duhet shtuar në listën e çdo pushuesi. Fatjon, ne të falenderojmë shumë që ishe sot me ne në bordin e Boeingut. Ishte shumë kënaqësi të bisedonim bashkë dhe do do ikim në Irland tani. Po. Kështu A, mos mos u largoni, qëndroni me ne, jeni në Boeing 104.6.